vetë kaloj me një herë të këpërmbatja për të parë dy super recetat e zonjës Vjollca për sot, gjithashtu edhe temën që kemi. Receta e parë, çfarë do të kemi sot? Një sufle me patate, vezë dhe proshut. Si recetë të dytë, tiramisu. Fantastike. Do diskutojmë, pse pëlqejmë kaq shumë të bëjmë thashë theme dhe të dim çfarë ndodh me të tjerët. A kanë vetëm a negative thashë themet, apo kanë edhe diçka pozitive? Ja pra, a kanë thashë themet edhe anë të mira? Kjo është tema e cila do tjetë sot pjesë e bisedës tonë. Si fillim, shkojmë me njëherë të zonja Vjollca për të na treguar gatimet e saj për sot. Edhe në dush, po. Edhe mund t'ja... Ja, DJ Check ka gjetë muzikën. Jo, këtë muzikën e kam gjetur unë. A, ke gjetë vetë, e kam gjetur unë. Ja, jepni juve muzikën atyre. Të tani, po, të tjera pas sa i gjen vetë DJ Check. Kujdes, Checku. Sufle me patate. Po, kjo është një recetë festive. Do të vendosen brenda sufles së patates vezë të plota. Është një recetë, një alternativë që midis gjërave të tjera që ju do të bëni për Pashkët, mund të bëni edhe një recetë pak nga një fet për të alternuar atë shijen që do të hani ju dhe për mos më ngrën bukë, si më thënë. Për të realizuar këtë recetë, na duhen 600-700 gram, mbaret nga tava, ja, unë do bëj këtë tavën, patate, të cilat i kam qëruar, i kam prerë në copëzat të mëdha, i kam zirë për 30 minuta, dhe do t'i shtyp, do t'i hedhë këtu në këtë tepsin, është mbushur qik me avu kjo, se i dash që të rinë të ngrota, dhe do t'i hedhë këtu. Mund t'i shtypni dhe me pirun dhe me një shtypse patatesh. Ja. Pastaj do të përdorim një kokër vezë ovital. Do të përdorim 150 gram. Të lutem, kam dhe një qik djath të grirë shumë hollë, po e kam lënë aty që mos më ngjitesh, mos më ngrohej shumë. Është një recetë shumë e thjeshtë, por që e sigur që fëmi do t'a pëlqenë shumë. Ja, urdhëra. Bravo. Ja, u këthyë patatet në pure. Me njëherë. Po marrë një pirun njërë, që ku ka në një kokër ta shtypë për sëri. Ja, edhe me pirun shtypën shumë thjeshtë. Duhet t'jetë uniform kjo, me qëllim që kur ne t'a nxjerrim nga stampa nga tava e vogël, ta kthejmë në një pjatancë, të qëndrojë mirë. Kaq këtu. Këtu tani do të hedhim djath. 100 gram djath. Jo të gjithë, se këtu ka më shumë. Do të hedh një kokër vezë. Pes ovital, që të kene kanë ardhur dhe me... Do të hedhë proshutën fix të ty mosur, urdhro, e kemi këtu. Aty ka 250 gram, unë do hedhë 150 gram proshut të prerë në kubik të vegjër. Dhe po, me ndoja dje, qëfar do të në bëzë një Vjollca nga fix, sepse erdi kutia me produktet e freskta, cilat i mora unë i futa në frigorifer. E pra, më sot në mëgjes, erda i gjitha. Po, e prisja. Po, shumë mirë, se mos rëzohet. Se qëfar do të nga gatuan të zonja Vjollca sot me proshutën fikse jashtë, jo sufle me patate.
vezë dhe proshut. Pra do marim qik më shumë se gjysma. Ja, do marë qik më shumë se gjysma. Do marë të pjesën këtu, po po e marë dhe një pjetër. Merë dhe një dy feta, zonë. Marë sa du është kemi. Ne kemi frigoriferin plot, tani. Ne na pëlqejnë produktet. Fix janë shumë të mira. Dhe qitve. Kështu si që janë këto, janë në fetat holla për të bërë tostet e fëmijëve në shtëpi. Dhe ne tani i presim këto në kunë të copsa të vogla. E ja, shumë thjesht. Sot sikur ishte freskuar pak apo mund duk mua? Po, ishte freskuar se dje nuk mbashim dot mëngët e gjata. Dje na duk ta mam verë, po gati 30 gradë temperaturat, kështu që na vjen shpejt. Nuk na lë të shijojmë pak pranë verë. E përzejmë çik vezën këtu. Hedhim dhe proshutën. Vështërsia zero për të bërë një recetë të tillë. E përzijem tani mirë. Me këtë recetë mos ketë asnjë justifikim, domethënë të thotë që nuk di të gatuaj apo nuk më jepet dorësh për të gatuar. Jo, vetëm vajzat. Jo të gjithë. Duke filluar që nga mosha 13-14 vjeç mund ta bëjnë këtë. Dhe bashkëshortët mund të ndihmojnë familje. Ose djemt, nënat. Ja. Ska absolutisht asnjë vështirësi. Mirë është që të razohet mirë që dhe djathit të shpërndahet, me qëllim që të bëja të lidhjen. Nuk është ajo pureja klasike që bëjmë ne me qumësh, me gjalp, me... Jo. Është diçka tjetër. Ja. Një mix i kombinuar. Lexojmë një herë për bërësit, zonja Vjollca? Po, i lexojmë. Për bërësit që do të na duhen për suflen me patate, vezë dhe proshut. Atëherë, kemi nevoj për 700 gram patate, një vezë, 100 gram djath të verë të grirë, 150 gram proshut fix në kubik, krip, piperizi, arroskat dhe 4 vezë të zjera fort. 4 vezë të zjera mirë. Pra, këto janë përbërësit që na duhen për të gatuar suflen. Ja dhe zonja Vjollca, si gjithmonë na vjen në ndihmë Fino, në mënyrë që kjo sufleja, pas ta kur të dalë, të duket më shumë si e mbërësirë, se sa një sufle me patate. Ashtu do duket. Edhe do ketë i pamje shumë të bukur, në tryez, nëse ju dalini në tavë, këtu do t'hidhni miell, patjetër. Unë anët po ashtu do t'i bëj, mund t'hidhni çik bukë të thekur, të grirë. Dhe pastaj të vendosni, mirë po unë, me që nuk do rri këtu derisa të ftohet komplet, për të marrë dhur në ndim, se ndonjëherë dhe ne bëjmë drekë dhe në momentin e fundit do t'a shtrojmë, mund të përdoret dhe kështu, po siguria që është 100% e sigur të ju keni rezultat, po, është me letrën Fino. Ja, pra, letra Fino, arsyeja jonë për të buzëqeshur, se na vjen gjithmonë në ndim, për t'i nxjerr gatimet si në mënyrën e tyre më të mirë të mundshme. Ke nevojë për ndihmë, zonja Vjollca? Tani këtë letër Fino, unë kam lyer pak me gjalpë dhe vaj. Mund ta lyeni ose me gjalpë ose vetëm me vaj. Unë kështu i përdorë, kështu jam mësuar, e vendosë këtë dhe ta kthej nga ana tjetër për të marrë pjesën e yndyrës këtu. E mora yndyra? Tani e kthesh. Tek anët, do të heqësh bukë të thekur të grirë.
Mirë, jemi duke gatuar sufle me patate, vezë dhe proshut, recetat të cilat ju i gjeni gjithmonë edhe në rrjetet tona sociale, në Facebook, në YouTube, në Instagram, së bashku me përshkrimin që zonja Vjollca përgatit për ju, që nëse nuk keni mundësi kohë të shikoni të plot video, ne keni aty edhe përshkrimin të shkruar për secilën recetë me detaje. Njësoj, hapat pra siç i bëjmë edhe këtu live në shije shtëpie. Së bashku me zonja Vjollca. Tani këtu nuk kemi edhe kripën. Kam hedhur ke patatje, po do dhe pak fare, pak krip, pak piper të zi, dhe armoskat. Pra, të gjithë përbërësit që ne kishim tavolin, me djathin, me vezën, me të gjitha këtu, përfunduan në këtë tasin, në këtë tepsin e vogël që kemi në këtu. I japim dhe një të përzjerë, me spatullë. Të mos harrojmë që sot gjithashtu, pra në pjesën tjetër, kemi edhe kuici nga mielli Ola. Kështu që jam shumë e bindur që si gjithmonë keni qenë të vëmendshëm, megjithatë, më e shkati më e shpejti për të kapur pak më vonë telefonin dhe për të bërë pjesë e lojës tonë këtu në shije shtëpie dhe për të fituar dhuratën që mielli Ola ka rezervuar për ju. Tani do të vendosim gjysmën e sasisë së purez. Më duk si kur ishte shumë në fillim, por dora e zonjës Vjollca. Prit njërë mos fort. Êshtë gjithmonë. Në fund. Maki lëgaritse. Nuk ka peshore më të mirë se sa sytë e zonjës Vjollca. Tani, zonjët bë një prafërsi, qërojnë patatet, se 600 gram, 700 gram, unë mund të ledzoj recetën diku. Dhe gjithmonë kam dorën që vëjnë qikë më shumë. Si ta masja, po ja u them dhe ju, i qërova patatet, i preva në kubik të mëdhenjë, para si t'i hidhja. Për të zjerë, e mbusha këtë plot. Mund të them që nivelli ishte, jo një centimetrë, po një qikë më shumë. Sepse, gjatë kohës që ajo do shtypet, ka të hapë zirat, do ullet më poshtë. Kjo ishte një si amatëse. Dhe me thënë të drejtën, për këtë tepsi, nuk mori 700, po më mori 800. Po patatet unë një kam në kosh, dhe zdoria të peshoja patatet. Po shkojmë dhe 700 grama, po 800 grama patatet. Këtë punë bërë, këtë mund bëjnë edhe zonjat në shtëpi. Tani do të marim vezët, do t'i vendosim vezët, do t'i pres një qikë të anët vetëm. Vezët zjera fortë. Zjera mirë. Vitëm pak fare këtu, sa t'i japë drejtimi që të më bashkohen. Një. Vetëm në mes. Të ishin nga këto vezët e kuqe. Ja, dy. Ja, tre. Këtu. Ja dhe kjo këtu, 4. E lëm këtu nga një gisht, që ta plotsojmë me puremos, lëm vezën dheri në fund, se kur ta nëzirin pastaj, ajo na qahet, apo që ta keta të murin mbrojtës. Ja këtu. Dhe kur ta presim ne, që do jenë copat nga dy gisht, ajo do dali dhe veza rëmbullate blonda. Dhe mendoj që është diçka dhe dekorative, pa tjetër dhe super e shishme. Da e thashu që më shumë dhe duket si e mdullësir kjo, pure, se sa... Kjo sufle, më falli, se sa një sufle me patate. Nuk thenoj gjëgabim. Ta marrë tani ta hedhë me luvë më mirë këte janash, që mos më lëvizin vezët. Ja. Shumë kurioze janë për këtë recetë zonjës Vjollca. Një kombinimi mirë i patates me prosciutto, në pak vezë aty duket e shkëlqyer. Dhe këto pjesët ansore këtu, që thash e lash vëndin enkas,
që të ketë një murë këtu. I lexojmë edhe një herë për bërësit. Lexojmë edhe një herë për bërësit e sufles. Unë po vazhdoj vetëm po niveloj, kështu që vazhdoni. Vazhdo. Çfarë do të na duhet pra për të përgatitur sufle me patate, vezë dhe proshut nga zonja Vjollca? Na duhen 700 gram patate, një vezë, 100 gram djath të verë të grirë, 150 gram proshut në kubik, krip, piper i zi, armoskat, si dhe 4 vezë të zjera fort, të cilat zonja Vjollca tani po i mbulon. Avash, avash, një nga një. Dhe thua se jemi drejt fundit të recetës së parë. Do me thënë, unë e mbusha plot me patate, që kanë zonë në hapsirë dhe vezët, dhe e kupton Safiro, që dhe po të kisha hedhur një patate më shumë, prap do të kishe. Prap, edhe nëse do kisha 1 kg patate, prap tepsia do të mbante. Ndërkohë, unë me zi po pres edhe recetën tjetër, sepse kemi një mbëlsirë, një super mbëlsirë, po, sot tira misu. Që duhet të bëjmë një punë para prakish. Tani, e niveloj komplet kështu në si përfaqe. Nuk i hedh as djath, as gjë, mund t'i hedh pak fare galet të grirë. Po dhe djath mund t'i hedhim, po është puna që është një shpenzim kot, për arsye se i ka brënda. Kjo do t'jetë brënda pa tjetër që i ka, po kjo do të përmbytet, do të përmbyset në një pjatë, do më do kthehet kështu. Po, edhe nuk do dalë. Dhe ja përshije për t'i bërë qefin juve, këtë pak fare djath, këtë djath i lëshohet me njerës është djath që shkrin. Ja. E shikon, sa doli nga frigoriferi me njerë, u shkri, se është grirë shumë ho. Dhe ka malë që në shkon këte janësh, tani, unë do hedhë vetëm pak galet këtu, që mos më ngjis anët. Dhe drejtë në furë, temperaturën 180 gradë për 30 minuta. Gati. Tani që do bëju për recetën e dytë? Do të bëjmë një tiramisu që të gjithë pa përjashtim e përqenjë tiramisun. Mund të asilim tiramisun në gota, që ne kemi prurë, por kësa radhe unë do të asil në një tavë, qeramik, gjami, që të keni në shpi. Unë vetëm në dy tasa, ja, një, ja dhe një tjetër, dy. Do të ndaj të bardat nga të verdat. Sa vezë në duhen? 4 kokra. 4, pa. 4 kokra vezë. Mirë. Do ndaj. Pra. Ja. Dhe këtu sheqerin, 100 gram sheqer, e kam darë 50 gram këtu, 50 gram këtu. Fillimisht, unë do të përzjej në tasin më të madhë, se do, këtu do t'i bashkoj të gjitha së bashku, do të përzjej të verdhat e vezëve. Vezët e freskëta ovital, të cilat janë një ndihme përditshme e jona. Pasi me vezë kemi thënë që nuk shëndron dot frigoriferi pa vezë. Pra, një. Ma thyja Gita me hëtë këtu. Apo jo zonja Vjollca. Mandimo. Po pa. Duket sikur është bosh, apo më duket vetëm mua. Po patjetër, në çdo shtëpi të shqiptarëve, veza nuk mungon. Pastaj se çfarë veze zgjidhni ju, është shija juaj. Shija ime është ovital. Ja, dy. Shia. Që sa e freskët të është. Gjithë vital. Që unë po e torturoj duke e lëvizur dhe ajo për sëri dhe e freskët. Dhe, 4. Fillimisht, do filloj të përzjej këto të verdat me sheqerin, deri sa sheqeri të shkri. Ndërko, sa të mbaroj këtu, do filloj të bëj marengë, si vejza e rahur dikur,
të bardhën e vezës, duke filluar në fillim, do të jetë vetëm sa më kapin këto dy gishtet kripja, ka që shumë dy kopra krip. Ose shumë bukur, po bëjmë arengën, unë, edhe kur të bëjmë e bëjmë live, se kjo shkrinë më... Ok, e bëjmë që tani arengën. Gjatë kohë se kemi pushim. Dhe këtë sheqerin, sa të filloj të shkumoj këtu, me rasen elektrike, do filloj të hedh pak nga pak, pak nga pak, deri sa e të bëjt një marengë e fortë, që nëse unë e kthej, ta bëjmë live këtë punë, do ta shikoni dhe ju, ajo më sërvizi fare këtë asin. Më pas, veprimet e tjera të dëshojim së bashku. Mirë, pra, kalojmë me një herë në shumë pak pare publicitet dhe do të rikthehemi për të parë hap pas hapi se si do të gatuaj zonja Vjollca tiramisun. Publicitet. Rikthyer sërish në këtë pjesë të dytë për të mësuar tani hap pas hapi se si do të gatuar tiramisu. Faleminderit edhe një herë që jeni pjesë e Shije Shtëpie që na ndiqni dhe që jeni gjithmonë pjesë e paraditeve tona. Dhe marenga gati. Por na e shkëlqyer. Dhe mos bëhet po deshi. Tani do të rajmë të bardhat e vezës, më fal, të kuqet, së bashku me sheqerin derisa sheqeri të shkri. Pra të bardat të që tham, i rahëm gjithas të publicitetit. Dhe tani, meremi me të verdat. Kur shkrim sheqeri, nuk bëhet më rend, po veza fillon me zbardët, kemi thonë, dhe rritet pak volumi. Nëse sheqeri nuk shkrim mirë, tiramisuja nuk do ruaj konsistencën e duhur. Do ja bjerë? Do filloj të... Do bjeri, do bëtë si më e ujshme. Gjithë sekreti është këto. Një tiramisu të mirë, po në mëson zonja Vjollca si ta përgatisim. Mund të ndjekim ndërkohë edhe përbërësi zonja Vjollca? Deri sa zonja Vjollca të mbaroj këtë proces. Me vendosni pak përbërësit ju lutem, të tregojmë se çfarë na duhet për të gatuar tiramisun. 4 kokra vez, 100 gram sheqer, 500 gram mascarpone, 300 ml kafe të përgatitur, pra lëng, 300 gram biskota savojard, si dhe 50 gram kakao. Përveç tiramisu, të bëj edhe unë një kafe, që ta shijojmë të dyja së bashku, po pak më vonë, sepse dua t'ju kujtoj që te Ken Butë Albania keni super ulje deri më datën 5 maj. Ulje siç nuk e keni parë asnjëherë për gjatë gjithë vitit. Pra këto janë uljet më të mëdha të vitit tek të gjitha produktet. Kështu që nëse keni pyetje, nëse interesoheni për ndonjë prej produkteve, mjafton të kërkoni në Instagram Ken Butë Albania Interesante Albania si dhe numrin e telefonit 069 944 24 25, dhe të gjitha produktet si ekspresi që kemi këtu, si rrahja e vezës që përdori zonja Vjollca apo dhe produktet të tjera i gjeni aty. Shumë bukur. Tani e shoj, po e vendos këto se bashk me ato të tjera do të përzien. Tani, nëse ne shohim që elikat e rrasës fillojnë të lojnë gjurmë në sipërfaqen e vezës, do të thotë që kemi arritur, kemi realizuar pjesën e shkrirjes së sheqerit. Pra, e shikon Arbi? Tu ke tasi brenda? Këto kanalet që... Pra, fillon lojnë gjurmë elika e... Se ishte shumë e lëngshme dhe... Tani është bërë si krem. Mbaruam këtu, do të marim, do të hedhim tani, mascarponen. Do të ndihmoj? Jos, i me hiq këto se e vëa ty unë. Hiq biskotat, se përderë sa da vija ty, da vija se ke pjata. Pak nga pak dhe fillojmë e rrahim së bashku. Pra, këtu kemi 50 gram sheqer, kemi 4 kokra vez, i rrahim së bashku, deri sa veza bëhet në trajtën e një kremi dhe sheqeri ka shkrirë, tani e bashkojmë me mascarponen, deri sa të marit një trajt homogene. Agida, mund të mundimosh të majë dhe shti mascarponen? Po. Shumë.
festive dhe atë. Shumë bukur. Spatullën me të përmë të përmë. Fajnë e të. Erahëm së bashku, dhe tani kjo ka një konsistent të trashë shumë. Dhe mendoj që tani gjithë shka këtu është bashkuar. I largojmë gradualisht me qëllim që mos të na mbetet kremi në elik. I largojmë këto dhe vazhdojmë punën. S'kemi më punë me rastën e vezëve. Do të bashkojmë këtu të bardhat e vezëve me të verdhat dhe mascarponen, duke shtuar nga pak dhe duke e trazuar me spatullë nga lart poshtë. Tani masa këtu nuk do të jetë më kështu e ngurtë, po do filloj të zbutet, të bëhet në trajk më kremoze, pak më e hollë. Yeah. Është rrahur shumë mirë, sheqeri ka shkrirë, kështu që nuk rrezikojmë që tiramisuja të na bëhet e lëngshme, po do tjetë kompakte, ashtu si që dëshërojmë ne ta kemi. Tani nuk do të përdoret më rrasja elektrike, por me spatull, nuk kemi spatull, e i luk druri. Mirë, gjithkohë që zonja Vjollca bën tiramisu, po mendoj të bëj edhe unë punën time me kafe, që ka dita e kafe sot. Me këtë ekspresin dhe longit, të cilën e keni në ofertë. Ja, e kam bërë, me ekspresin e kam bërë, se duhesh 300 gram, që në mëngjes duhe edhe ftohtë, jo e ngrohtë. Kështu që e keni në ofertë për 15.000 lekë të reja ose 150.000 lekë të vjetra ekspresin që kemi këtu, me cilën do të përgatis kafen tani avash-avash. Kafja këtu është në shportën e ushqimeve që marrim ne. Është e përditshme. Po. Na lidhet edhe pak me temën se do flasim për tash e themet sot. Që zonja Vjollca fare nuk i do. Por këtë më besoni. Fare. Edhe kur nisim ne për ndonjë gjë, showbizi, çfarë mund të ketë ndodhur, ndonjë lajm që ka dalë, është nuk dua. Mos më tregoni mua për këto. Nuk dua t'ja di për këto. U bësher këtu, u bësher atje, fare. Si janë punët e mia? Kjo është e vërtet. S'kan qënë kur. Jo sot që jam bërë me thinja. Po dhe kur kam qënë ere, s'kan qënë punët e mia. Shkëna atë qatë tiramisuje do shionë ju sot. Fantastike, me zi po e pres të shioj tiramisun. Ja vetë mund kam përshtypjen. Është një nga ëmbëlsirat e preferuar të gjithve. E thash që në filim, kush nuk e shion? Kush nuk e shion? Të moshuarit, të rinjë, të rejat. I kafes. Në fakt, se sa më kryesore, në? Tiramisuje është të ëmbëlsir tradicionale italiane, nuk është jona. Po mirë, ne i kemi marrë. Jo, ne i kemi marrë që kur kanë shkurë e kujtjatët e kanë ardhë këtu. Sa vjetë janë bërë 90, u vajtën 34 vjetë. 30 vjetë. Por, tani, në originën nuk ja humbim, e deklarojmë që është një tradicionale italiane, por që ne nga ka përqyër shumë, i falenderojmë italianët për këtë mbëlsirë kajtë mirë, dhe ato të vindë për të shiojnë këtu sheqerpare të dibërës. Ose plotë mbëlsira që bëjmë ne. Zënja Vjollca, si të bëjnë ato ndërkohë që ne... Ato dyja. Ato të dyja. Po bashkuan ato të dyja. Po njëra që nga krehur që ka... Nuk e zidëm. Tjetra në ashtu kemi në stilin e vetë, në stilin e vetë që nuk ndryshon ndo njëherë. A nuk e di sa momente ka mund të këtyre të dyja të lindës dhe autores tonë në telës, se po themi që qeshin me njëra tjetërin në shumë dhe nuk i kupton njëri se për qëfar qeshin mërzot, nuk e di sa video ka mund në telefonin ti, që këto të dyja ti shiko njëra tjetërin edhe meken së qeshuri. Në gjdo thima po në gjdo dalje tonën, janë këshu. Lindën e kam shiuar shumë, kur ish lindën e kam shiuar shumë si vajzë,
kisha respekt në zyrë këtu, absolutisht më vret Perëndia të flas një gjysmë fjale, dhe për ty dhe për atë, po ty të njohë bashku bëm 6 vjetë. Kjo gja. Pa. Por Lindën nuk e kisha një orë shumë, ato ditë që ti dolen 6 mëngjesit, 6 gjysmë në telën dvorë, unë me Lindën dhomë, dhe mu dukë se kur ndojti për atërin tim. Ash Linda shkoti, ju tha se s'kishte çizmet e duhura ndoshta. Ju tha unë do rri me ty. Po si do rrish me mua, mos rri me mua, sa unë rri veti, thash. Jo, do rri këtu. Edhe kemi bërë një dorë muhabet të dyja. Po ti s'duhet rrish me mua, me i thash dil gjej një shok. E, po më jam vota sa aty, ne kur shkojmë në bog apo në udhime të këtij lloji me një grup, jemi një staf, i lëm këto gjërat e tjera. Rrugës. Bashkë pim kafe në basë ditë ose në gjesë, hecë, vazhdo vajzit. Po, Linda që kur nga ka ardhur, është su lezeti. Po, Linda skuqesh. Ta në shtë kështë, e qeri që shkrijet i tira mesus. U bës specialit, po, është e vërtet. Tani, do të marim këtë tavë, do të hedhim këtu një 2-3 lukë të mira, deri sa mos të vendosim biskotat direkte në tavë. E hapim këtë. E bëjmë një shtres, jo shumë të trash, se na pengon pasaj kur ta servirim, që mos haroj. Hidhë një syon dhe nga ajot, apo pa meresh me. E pas edhe minutat, pa, është drejt fundit. Ka akoma, thjesht ka marrë të ngjyrën e artë. Se mos haroj, në basë të e përfundojmë, tiramisun, e vendosim në frigorifer për 2 orë, sepse nuk serviret në moment, që të mpiksen të gjitha, se sa do tani veza ka temperatur ambienti, po ashtu dhe biskotat që do vendos temperatur ambienti. Ja, me këtë vendosje në frigorifer, aty pastaj fillon ajo, mërzitja jonë. Pse, sa të varosh si atje emisioni? Pritëm për parfen 3 ditë, se qëlloj ditë e premte, 3 ditë, më në të parfeja. Nuk është fajim. Jo, nuk është faj askujt, po pa tjetër për ta shijuar ashtu siç duhet edhe të pak durim, pak durim. I lyej mirë këto me... Dhe i vendosim këto. Mbaruan fotot, sesioni fotove mbaroj, tani edhe pak dëshirojnë tiramisun. Mirë zonja Pyetani. Kemi hedhur ujin, kafen të gjitha tek ekspresi jonë DeLonghi, kështu që jemi gati për ta përgatitur. Drita na është bërë jeshile që tregon se ekspresi është gati, pra është gati që ne thjesht është kemi vetëm një çelës, edhe çdo gjë është okay. Që të na bëhet kafja në mënyrën shumë të mirë të mundshme. Për një kafe në mëngjes, jemi gati duke pritur. Bëni tuaj në numërin e telefonit 069-944-2425. Dhe ekspresi, si dhe mos haroni, ullit të mëdha deri në 5 maj, keni dhe shumë pak ditë ju presin. Dhe kafe për kokë të kafes. Kafe që të të shijoj ashtu si që duhet. Pagita të lutem, kam edhe pak kafe aty. Falë, s'kem baruar, vazhdo. Jo, kam baruar, zonë fjolë të vetëm pjatët e filxanëve morë. Dhe ja, e kemi gati. Dhe kur na vinë të ftuarit, kanë gjithmonë po të njëjtë një reagim. E përqenjë shumë. Ma dje na marin edhe emrin e kafes dhe emrin e aparatit. Iku, shtresa e parë. Do të bëjmë shtresën e dytën. Mirë, lexojmë edhe një herë përbërësit. Po.
çfarë na duhet pra për tiramisun? Duhet të jeni të vëmendshëm se zonja Vjoll tha i ka thënë disa sekrete të vogla që tiramisuja të dalë ashtu siç duhet. 4 kokra vez, 100 gram sheqer, 500 gram mascarpone, 300 ml kafe përgatitur lëng, 300 gram biskota savojart, si dhe 50 gram kakao. Janë këta pra përbërësit që na duhen për të përgatitur një tiramisu shumë të mirë. Ja dhe shtresa e dytë. Ma hap edhe një kuti biskota tjetër? Biskota po. Këto biskotat ne i hanëm shumë për ditën e verës, nuk e di pse, kur ishim të vegjël dhe bërim ato. Hiset për secilin person të familjes, kushërinjve që çonin, përveç ballokumes kur abijes kishim edhe nga një biskot të tillë. Kam përshtypjen që duhen edhe disa. Në gram. Do të gjitha, on? Po. Juve ditën e verës e keni me 14 mars apo? Po. Ato tradicionalen. Po e festojmë shumë. Jemi nga ato qytete që na pëlqen dhe festojmë shumë. Jeni qefligon dhe nga gram. Jemi pak zinja vjolta, jemi. Do më thëmë festat, mbrëm mjet, këto i... Na pëlqen pak. I frekuentoni shumë. I frekuentojmë, e vërtet është. Jemi kështu të qetë si qytet, si njerës, por na pëlqen që festat i shijojmë. E di, e njofë dhe kulturën e Gramsht. Kam punuar unë një vit në Gramsht. Po, edhe i ke vërre që njerëzit janë. Kam dhënë mësim, kam qënë dhe drejtoresh e vatrës kulturës. Dhe kam përshqipjet më të mira. Faleminderit zonja. Pastaj mora dhe nusën nga Gramsht. A ti pastaj po. I difishove për shtypjet, i bulose, i bure bulon që Gramsht. Ja buri bulon djali jo. Mirë ai, po dhe ti pas asaj që e njoh. Po që jam super e kënaqur se jam vajza të mrekullush. Po, pastaj kur ndakova edhe mua. super. Madje un kur dal me vajzën. Po. Edhe me nusën. Kam thënë vajza për nusën. Jo, them, kjo është vajza, kjo është nusja. Ua, të ngjan shumë, po më ngjan. Tani këtë ta presim një çik. Përveç tiramisus kemi edhe kuicin nga mielli Ola, kështu që qëndroni gati për shumë pak minuta. E ja, që ta mbushim plot këtë mos na lëvizin këtë. Mbulojmë sipërfaqen me kremin e mbetur. Dhe unë do ta përfundoj këtu. Po në frigorifer, zakonisht unë në shtëpi e mbuloj me një letër fino, telefon, kuptohet, dhe e lëj që të ftohet. Mbasi është ftohur, para se ta servirë në tavolin, e pudros me kakao, se kam frikë se më merë lagështirë në frigorifer. E marim të gjitha këto. Shqipës i është racioni. Deri në lugën e fundit. Po kam thënë pra që... Ja. Zonja Vjollca është... Tani du të apshim pa tjetër tavën. Ma ki logaritse. Me një letër. Tani, mund të përfundoj kështu, por nëse keni një gjep pasticerie që kanë ato format speciale, por që janë pa dhëmbza, të cilën unë nuk e kisha, mund të bërë si që kemi bërë njërë një pure? Po pa dhëmbza.
kështu si piramida të vogla, dhe del shumë e bukur. Unë nuk e kisha, pse të gënjej, dhe kam po e kam me dhëmza. Ta, zonja Vjolta, është janë këtu në gjitur nesht, edhe ma në gjitur në regjin, nuk e di se që patëm, e pash, të kanë qeshur aq shumë, po, më të roqën për mëndje. Më të roqën për mëndje. Të qeshim të gjithë, dhe jo vetëm jo. A? Shë? Po? Prit, Arbi, që të qeshim mirë ato, lye këtu. Bëj si kur, bëj... Nuk kemi parë gjë ne. Ne nuk kemi parë asgjë këtu. Dëgjuar për mbaro racionin jot. Kaq ishte. Harë. Jo, Arbin se lë para racionin se. Ah, kjo zonja Vjolta gjithmonë e mban me hatër. Do ikim në Delvin edhe më thamu të cilë. Ti tha, të cilë këtë, të cilë atë. Po, mbushet thesin. Jo, jo, thesin. Po, unë them thesa shetë viçan. Oh, jo, se Arbin në mbush. Këto hitra që gjende në... Natur po e po, po edhe limona, po qëfar të kërkojmë ne që ande kështë që i meriton, pa i kërkuar fare, na i ka prur. E ka mbush atë bagajin plot, e ka thënë hajde, se cili ka racionin e vetë. Kështu që Arbi ka racionin tim, kështu pa diskutushëm. E ka pasur gjithmonë në fakt. Pasaj ka dhe atë pjesën që ka emrin e djalit tim edhe... Këtu tani jam merë zemrën kam pjesë një zbalca. Kjo është letra që përë për mua, ha? Që sëlla për të pastruar rrën. Ropëshi, shumë e kujdeshëm. Ja. Tani, e zëm se ne e futëm frigorifer. E nëzorëm nga frigoriferi. Marim një sit të vockër. Për të hedhur kakaon. Sit, sit. Apo se e fusim edhe këtu ke sita që kam unë. Edhe filloj me kakaon. E mbuloj mirë me kakao. Pa na u dhimbë zdora fare. Mirë. Tani që kemi mbaruar, po thua se tiramisu, zonja Vjolta duke e kujdesur për detajet e fundit, unë dua të shpall kuicin Ola. Po, vazhdo me kuicin, ti sa ta më përfundojnë. Ja, ku e kemi këtu, duktet nga mjeli Ola, nga Atlas, me ngjyra të bukur, si që janë për çdo përdorim, mjel misri bardh, mjel bio, mjel nga të gjitha llojet, për të qënë sa më afër jush në kuzhinën tuaj, që gatimet tuaj të dalin, sa më të shishme dhe pa tjetër, pra, ju vinë në ndihë. Mjeli Ola, këtë integralin më kapi dora, me sa duket duam të gjithë të shkojmë tek këto integralet, por të gjithë janë shumë të mirë, janë shumë të thjeshtë, pra e bëjmë punën më të thjeshtë në gatim. Kemi një telefonat. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë mëngjes. Mirë se vini, zonjë. Na keni ndjekur, kam përshtypjen gjatë gjithë kohës që kemi gatuar, apo jo? Pa tjetër, ashte pa diskutushme që ju kam njekë. Gjdo ditë me zonjën Vjolca. Pa tjetër, me zonjën Vjolca. Nga Shkodra, po më duket si kur jeni? Apo nga Boj? Prej Shkodre. Jo, Shkodrës jeshtë shumë e sakë. Dhe si shueni? Po. Unë shuhën Pashka. Pashk, ta gëzosh. Po, falemdiri. Si në për Pashkën po e bëjmë. Ta mama, të po diskutonim sot. Pa. Shtu që mirë, atëherë Pashk, pyetja është shumë e thjeshtë, besoj na kënë ndjekur. Vetëm pak ditë më parë, zonja Vjolca gatoj petullat të fshira të mbushura me djathë. Dhe pyetja është, sa gota mjell na u deshën për të përgatitur brumin, pra sa gota nga mjelli Ola, një gotë mjell, një gotë e gjysë më mjell, apo dy gota mjell? Dy gota. Po e sakt është. Jo, e ke ngatruar. Një gotë e gjysë. Bravo, se ke ngatruar me ujin. Falë, ngatruva me ujin, falë. Kur e ngatruva unë që i gatuaj... Edhe unë taj përria pak për një minutë, se thashtë do njëherë, zonja Vjolca, edhe mund të ndryshoj ajo ndo njëherë. Por, me gjitha të, se edhe emrën e ke shumë të bukur, e keni fituar, zonja Pashk, kuicin tonë. Ju njeko gjdo dit. Falemderit. Gjdo dit që se keni fidhuar, jeni shumë të kanëshme,
Shumë faleminderit. Shumë faleminderit dhe ty dhe gëzuar Pashkë. Faleminderit shumë. Në fakt nga tani një ditë, po? Një ditë marr për të dyja. Faleminderit, faleminderit shumë. Zonja Pashkë, në fakt prej tani pra mielli do të merret në fabrikën e miellit Ola, por meqense ju jeni nga Shkodra do të pyes të shoh se çfarë mund të bëjmë që të mundsojmë një lloj transporti. Por faleminderit shumë, do të kujdesemi për ju më tej në detaje, do t'ju marrim në telefon. Kështu që faleminderit shumë që u bët pjesë e kuicit tonë për sot. Shumë faleminderit edhe ju. Zonjën që tha s'm ka ardhur mielli, të na telefonoj se e sigurt që mielli do ketë shkuar. Po po, mira, ky ishte vetëm një diskordancë e vogël, diçka e zgjidhshme patjetër. Ndonjëherë edhe ndodhi në gabime njerëzore ose numrat e telefonit, nga që ne kemi të fituar se çdo javë, kështu që mund të ketë ndodhur thjesht një ngatresë e vogël, por patjetër që të gjitha dhuratat që jepen në shije shtëpie shkojnë në destinacion. Madje madje ne kemi besnik të cilët marrën në telefon më shumë se sa kam fituar dy herë, tre herë, më kujtohet Emiliano tani që është gjithmonë tek ne të hënave dhe është gati që të fitoj kuicin dhe gjithmonë ka përgjigje të sakta ose të paktën shumicën e herëve. Emiliano ka fituar tre herë të paktën këtë sezon, po e mbaj mend që nga sezoni i shkuar dhe janë disa emra të cilët që kur marrin telefon e dallojmë se cilët janë. Janë dhe shumë të shkathët, se na marrin disa dhe na thonë që nuk e kapim dot linjën dele zën. Ja pra, kemi thënë më i shkathi më i shpejti, jo ne, populli. A, zonja Vjolca, tani po kujdeset për detajet. Po kujdesem se mund do ikë zori 2 orë këtu. Jam çuar shumë herët, vje po, para në punë, kështu që po ja u ndaj racionet mas 2 orës, që ja u kam lënë shenjat se ku ti armi do hash edhe racionin tim. Mirë zonja Vjolca. Yeah. Të shkoj unë ande nga këndi tjetër? Patjetër. Ua, patë më kanë thirin ne? Apo e dogjëm? Jo, jo, nuk e kemi djegur. Ja, e nëzorëm? Nuk e kemi djegur, fare. Shkëllqyshëm. Êshtë bërë shkëllqyshëm, ja, të dyja. Sepse edhe ishte kjo, fiksora. Duhet të ftohet pak, ju të ftohet fare, pak që ne ta këthejmë në një pjatë, pjatancë katrore. E pasaj nga dy gishtë, këtu, nga një fetë. Të lutem duart të ja. Bashkë ropafshim. Flasim për një temë që në fakt nuk mungon në bisedat tona të përditshme. Është e pamundur që në një kafe kur ulem me miqt të mos bëjmë thashë themi. Nuk quhet që kemi pirë një kafe, është e pamundur apo jo? Është ushqim shpirti. Studimet thonë që nuk është negative të bësh thashë themi, se thashë themet jo gjithmonë janë për keq, madje mund të bisedosh për një mik, mikesh tënden, po jo gjithmonë për keq. Mund ta analizosh le të themi jetën e tjetrit duke harruar jetën tënde. Është e rëndësishme merre me jetën e tjetrit, po jetën tënde nuk ka problem, ose përmendim fare. Kjo është tema në fakt që do flasim sot për thashë themet. Sa të rëndësishme e kemi ne për të bërë ato thashë themet e ngjessit të ditës, të çfarë do lloj orari, se nuk kanë orar në fakt. Është momenti kur mblidhim me njëri tjetrin dhe sikur çlirohemi duke folur për njerëzit që na rrethojnë. Është tema e ditës për sot, do ja analizojmë, le të themi, dhe do t'rregoj momente që në fakt mbase edhe kemi dëgjuar thashë themi jo të mira për veten tonë, që se ndodh. Të kemi dëgjuar edhe bisedat e kësaj natyre. Ndajmë këtë bisedë me zonjën Laila Përnaska, me Olsa Bazin, producent, Mirena Myzeqari, pedagog dhe Çenguela Hasa, gazetare. Për pak do rikthehemi në studio për të nisur me bisedën dhe për t'na treguar dhe të ftuarit tan për këtë temë, se cilat kanë qenë le të themi të thashëme të shpeshta që edhe ata kanë bërë mbase për të tjerët. E zbulojmë pas pak. Nëse mendoni se nuk bëni thashë theme, disa studime thonë se e kemi gabim, sepse të gjithë bëjnë thashë theme, në një mënyrë apo në një tjetër, të gjithë jemi pjesë e tyre. Po e nisim këtej një herë djathtas. Zonja Laila, si është marrëdhënia juaj me thashë themet? Nga ato që dëgjoni, por ndoshta edhe mund të bëni?
Jo, thashe themet të sheqart, do më thënë që janë pjesë natyrës njerëzore. Dhe dumë zdumë, asë njëri nuk i shpëton natyre. Nga psikologët shpjegohet që bazën ose terrenin më të mirë ku lindin edhe dëshira edhe përfshirja në thashe theme është adoleshenca. Që edhe vetë grup mosha ka ato zhvillimet shumë të forta, fillojnë afinitete shumë më të mëdhaja edhe sociale, lidhjet, këto shkëmbimet midis shoqërisë, si për meshkujt ashtu edhe për femrat, dhe duket është dhe terreni ku fillojnë lulëzojnë dhe thashe themet. Por kjo s'do të thotë që ndalojnë aty, edhe që s'ka lidhje fare me moshën, ashtu si nuk ka lidhje asë me gjinit. Sepse ka një tendencë që besohet më shumë që femrat janë më thashe themet gjie, por nuk është fazë pak e vërtet, sepse të dhënat studime tregojnë që dhe meshkujt janë po aq të joshur nga tendenca e thashe themeve dhe duket që nuk ka ndonjë diferencë gjinore. Megjithatë, në qoftë se do i hysh anës të një lloj studimi psikologjik në raport me vetë thashe themen si akt, si sjellje, si mundësi, ajo ka anët pozitive dhe anët negative, sepse gjithmonë edhe për çështjen e thashe themeve ka qëndrimet pro edhe kundra, në qoftë se ato janë vërtet që kanë ndonjë impakt pozitiv në marrëdhënie ose kanë vetëm anë negative. Para, janë të dyja bashkë. Impakti pozitiv mund ketë në qoftë se ne jemi së bashku dhe flasim për një person të tretë, të katërt që s'është në praninë tonë, ose s'po themi për të analizuar gjërat pozitive që ka një individ. Po mbas është një person që ndërrim gjatë gjithë kohës me të, por ne kemi tendencën që pasi largohemi, ta përgojojmë, mund themi kështu, bëjmë pra thashe theme, si nxjerrim ato anët negative që shiko bëri kështu dhe pse ne sy sa themi dot, duket sikur çlirohemi kur e diskutojmë me njëri tjetrin pasi nuk është i pranishëm. Ke shumë të drejtë, kjo ndodh shpesh, ndodh në radh parë në marrëdhënie pune, po ndodh edhe në një shoqëri jashtë marrëdhënieve të punës. Thashe themet në janë midis dy individëve ose një grupi, rritin atë tendencën e besimit në grup, e lidhjes, e marrëdhënies në grup, sepse ti duke ndarë të njëjtat mendime, po themi, ti i jep njëri tjetrit, i jep marrëdhënies shumë më tepër forcë, edhe e lidh më shumë këtë lloj bashkëpunimi. Por sa e vërtet ose jo është thashe themja që ti përdor për individin palën e tretë, që në rastin konkret siç e prezantove nuk është i pranishëm në bisedë. Dhe sa reale janë gjërat për cilat flitet, a janë ato me një tendencë pozitive, me një tendencë dashamirësie, sepse ne mund të bëjmë thashe theme edhe për individin që se kemi të pranishëm për një arritje, për një sukses, për një ecurin, punë, ose mund të bëjmë thashe theme thjesht të jetës të ngushtë private, të cilat as ne vetë nuk kemi të sigurt që janë të vërteta apo jo. Më të shpeshta, Olsi. Ato të mirat apo ato të këqija, do të them diçka që thashe themet në vetë vete mund edhe t'i kategorizojmë. Mund themi që thashe themet nuk janë të këshirë, nëse flasim për tjerë. Por ato fillojnë dhe bëhen të rrezikshme kur ne themi të pavërteta për të tjerët. Kur ne, si që edhe ti e the, përgojojmë në një kuptim negativ të tjerët. E kemi një tendencë për ta bërë kështu. Këtu fillon edhe bëhet i rrezikshëm thashe themi dhe merë këtë konotacionin negativ që ne duam që të rrim sa më larg të pavërtetës për ne, edhe shajmë dikë që thotë pavërteta për ne. Dhe këtu bëhet e rrezikshme gjëja. Po, në fakt, unë duhet të thoja diçka që para shumë vitesh, më ka rënë në dorë ose një studim, ka qenë një, në mos gaboj, institut suedez, i cili studion dhe sjellje njerëzore në Evropë. Dhe kishte mbërritur në këtë përfundimin që thashe themet ishin kryesisht në zonën e mesdheut, më të shpeshta, pra më të nxehta, sepse edhe kjo zonë është më e pasur, toka është më e pasur, ka agrumet, ka ujra, ka pra buqit, po ta quajmë, që në kohë të mëparshme, e mbillnin më shpejt produktin e tyre, e merrnin më shpejt frutin e tyre, i kishin thuaj që të gatshme, limonat, agrumet, apo gjithë të gjërat. Dhe kjo gjëja i jep të këtyre më shumë kohë të lirë.
Dhe si të tillë, këto, si të shpenzonin kohën e tyre, aq më shumë që edhe më përpara shpit dhe kanë qenë më shumë patriarkaliteti që ishte shpia e babajt, që djali bënte shtëpi në afër e tjerë e tjerë, dhe gëllonte më shumë kjo që ne themi, thashë themi, apo bëri kështu apo ma bëri këtë apo ma bëri këtë apo ma bëri atë. Ne kërkojmë të gjejmë kohën për të bërë thashë thema apo e gjejmë kur duam. Është vërtet ajo që thot Olsi, sepse qytetërimi, le të themi mesdhetar, djepi ku ka lindur, le të themi dhe djepi thashë themi. Djepi thashë themi në aspektin evolutiv, sepse veçënia jone njerëzore ka një dëshirë të jashtëzakonshme për atë që quhet historitë orale, pra për të treguar, për të ndarë. Dhe kjo ka evoluar dhe le të themi është zhvilluar në forma të ndryshme. Dhe a thashë të themi të është një pjesë integrale, le themi, e qenësishme e asaj që na bën ne mesdhetar. Por është një element tjetër komunikativ që ka të bëjë me kontekstin kulturor. Vendet si Ballkani, Mesdheu, hyn tek kontekstet kulturore të larta, që do thotë ne merremi shumë me ndjesit, shikimet, gjuha e trupit të shumë ndikon njerëzakonisht. Ndërkohë, përkundrazisht qytetërimi perëndimor, vendet si Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo Gjermania, Suedia, të cilat quhen ndryshe low contextual culture, pra në vende me kontekst të ulët kulturor, ku i gjithë komunikimi bazohet vetëm tek fjala, e cila është sa më eksplicite, sa më drejt për drejt për të mos lënë vend për mos thënë që është gjithmonë më pak fjalë. Gjithmonë më pak. Ndërkohë neve kemi pasuri këtë pjesën e të shikuarit, pra un po shoh Agidën, po si po ma thot Agida mua atë fjalë, ajo vetë apo lëviz pak. Pra un me vërtet mund të flas me Mirmelin dhe të them që po komentoj Agidën, po më shumë komentoj gestet e saj kur un bëra diçka, pra është kaq e pasur vetë narrativa komunikative e vetë këtij pelgu, saqë ne duket sikur jemi të prirur të themi që ne bëjmë më shumë thashë theme. Ama është vetëm maja e icebergu, sepse po ti zbulosh, janë elemente antropologjike që flasin shumë për ne. Që të thotë konceptet mbi moralin që kemi, konceptet e privatësisë që kemi. Pra ne shpeshherë bëjmë thashë theme sepse kemi dëshirë të ndajmë. Unë me Agidën duam të ndajmë disa gjëra që ndodhen në jetën e Katerinës dhe Katerina na e ka lejuar këtë gjë me që është fjala e përshëndezjes. Apo me zonjën Laila, pra është vetë konteksti jonë, vlerat tona morale, të cilat duket si kur shpërshfaqen në një thashë them të thjesht, por janë mbarë të gjithë, le themi, kësa eksperiencës kulturore që ne kemi. Ne bëjmë thashë gazetare. Ne gazetarë të më ndërë të jemi si kur bëjmë thashë them e gjinë të diplomuar. Mishë në nëndon diplomen, pak. Dhe shpeshere justifikojme edhe në biseda me mishë dhe metafor. Që po flasë për punë, themi në në diplomen. Madhe në johër, kur në pyesim për figurat njohura publike apo të ekranit, në drejtohen e more vesh unë da filani se ju gazetarët e dini si është e vërteta, si është e vërteta që ti mund të mos kesh informacion fare. Por ne bëjmë thashë theme, na e lejojnë apo nuk na e lejojnë, ne bëjmë thashë theme. Bëjmë sepse ndjehemi mirë, edhe në fakt për lexoja edhe një studim shumë interesant që në momentin që ne bënim thashë theme, trupi jonë lëshonte dopamin dhe ne ishim në një adrenalin të fuqishme edhe na bën që të ndjehemi mirë. Jam dakord deri në momentin që thashë theme nuk janë dashakeqe, nuk kanë dëm, sepse ne mund të komentojmë lukun e Agidës, kjo është një bisedë që nuk ka mendoj unë asnjë lloj dëmi, por ka edhe thashë theme të cilat kanë ndikuar negativisht në familje, në raporte në çift, në shoqëri. Pra mund të themi që thashë themet duhet jemi mendoj po ndikojnë negativisht tek personi tjetër. Dhe këtu flasim për jetën tonë reale dhe të përditshme dhe jo për studime, por që ka raste konkrete që thashë themet kanë ndikuar negativisht në raporte në pasur në familje, në shoqëri, në punë. Ke dëgjuar ndonjëherë ndonjë thashë them për veten që të ka lënduar, të ka mërzitur? Absolutisht, mendoj se të gjithë ne këtu kemi dëgjuar thashë theme për veten, si negative, si pozitive, pastaj varet se çfarë raporti ke ti me pranimin e asaj që dëgjon për veten tënde, edhe mendoj se kjo vjen me vitet. Dhe kush e ka thënë thashë themi, nga ka burimi, nga burimi, ti njëri u ndaj thashë themeve mendon Olsi? Bëti mund edhe kur dëgjon gjëra të pavërteta, kjo është e thellon pak këtë konceptin se
njeriu është, domethënë, qenia e tij, nëse ti je mirë me veten tënde, nuk të depërtojnë, pa po e quajmë këto budalliqe tipit që njerëzit, ti kupton që nëse dikush ka thënë diçka për ty që nuk është e vërtet, kupton që ajo gjë e ka shërbyer atij, jo ty. Po nuk të vjen inat? Nëse dy, po jo, nuk po vjen fare inat, në të të drejtën jo fare. Nuk kam asnjë absolutisht asnjë problem nëse dikush vendos që të më shohi në një optik apo të shpiki në një gjë për mua apo ka edhe që i pëlqen në fakt kur i bëhet ashtu dhe me. Në personalisht, se duket marketing në një lloj forme, personalisht flitet për të, kam një qasje, domethënë historikisht jam munduar që të lëviz nga ambientet ku ka thënë teme, vet nuk gjeneroj. Domethënë kam një i kam mbyllur të gjitha dyert e këtyre gjërave vet personalisht dhe kur dëgjoj të tjerët që marrin në gojë të tjerë dhe flasin me një lloj sigurie për dikë, them pse? Domethënë ti që po flet për këtë tjetër, ku e di ti këtë gjë? Domethënë ti që e thua dhe më kujtohet para shumë kohësh kur dorën celularët, më kam një batutë e një shoku tim që po merr i mori celularin tjetri dhe i tha po mirë, tha ty s'mjafton jeta jote që merr dhe celularin tim? Dhe më tipit që këto njerëz nuk i mjafton jeta atyre që merren dhe me jetën e tjerëve? Me sa duket nuk do me thënë, janë bosh në jetën e tyre dhe u duhet që të marrin diçka nga jeta e tjerëve që të plotësojnë veten e tyre. Dhe në këtë kontekst, mua më vjen keq për këto njerëzit në qoftë se ato merren me jetën time, duke thënë të pavërteta. Pra nuk por, e di nëse. Por pas se themi sot, më falë, është bërë dhe një formë strategji e marketingu nga shumë personazhe të media, të hedhin fashëthemin me qëllim për të përmendur që si lek. Kjo është tjetër gjë. Pra që ka edhe apo pozitive. Kjo është industria, këtu janë njerëzit, janë spin-offët, janë komunikimi, janë shumë gjëra, po thelbi shoqëror i thashë themi është tjetër gjë. Kjo gjëja që dalin edhe ndahen vet edhe puthen vet edhe lëshojnë lajme vet sepse kanë tarafin e tyre në rrjetet sociale ku shpërndajnë ore pikë ra këto kohë funit thot. Po çfarë të bëjmë një gjë? Po më si shtatzën dukesh ti. U po mund të jem shtatzën un. Zgjire. Edhe shtatzën atë. Kështu që ku mendoni që bëhet sa që themet më të shpeshta në shoqëri, në punë, në cilët ambiente le të themi në familje, se ndodhen në familje të ketë tash e themi brenda grupit, brenda antarës, antarëve të një familje. Jo, politikë është një politika do të thotë Italia pas gjithë. Politika është kazani. Çfarë keni dëgjuar për vetën? Shpërësia. Patjetër ka të nga më të ndryshmet kam dëgjuar, por çështja është që ti varet se sa siguri ke në veten tënde për t'i dhënë drejtim jetës tënde. Besoj edhe me vitet ka ardhur është shtuar ti me vetë siguria, se mbasën e fillimit të tua mund ta kishit pasur edhe më vështirë. Para bazohet ke karakteri që ne na formon familja, që kur jemi deri në 10 vjeç, psikologët thonë që 80% e karakterit ka mbaruar punë, është formuar. Pastaj edhe vetë përballjet gjatë jetës dhe nëse ti si individ ke siguri ke vetja, atëre zgjedhjet dhe vendimet e tua varen nga ty. Në të gjithë karrierën dhe historinë time, unë asnjëherë, në asnjë rrethan, nuk jam ndikuar nga mendimet e tjerëve në raport me mua, por kanë qenë vendime në raport me veten, me mundësit, aftësit, dëshirat, qëllimet e mia. Nuk kur kanë qenë gënjeshtra, i ke përgënjeshtruar, je munduar ti përgënjeshtrosh, apo është më mirë jo, që i kam ignoruar. I kam ignoruar, sepse ka rëndësi burimi që nxjerr thashë themen, dhe ato që e kanë huq thashë themen, se kur kalon, pas ka caqe çdo gjë. Nëse në gjithë kemi përfshirjen thashë themen, rrethanat nga më të ndryshme, është një gjë që e pranueshme normale, po ka caqe. Kur ajo bëhet huq, atëherë është individi që ka pasiguri. Ka pasiguri ke vetja që kërkon që të plotësoj atë lloj pasigurie të veten duke u marrë me tjerët, edhe me jetën private ose profesionale të tjerëve. Dhe ai vetëm se jashton pasigurinë të vetes duke bërë këtë, bravo. Nuk është se nuk është se ai mësohet edhe krijon një lloj balance me veten e vet duke u marrë me tjerët. Gjithmonë më shumë ai bën gropën vetes duke Janë pastaj i digetohen këto individ, nifen si thashë se me xhi, pastaj bëhet edhe një lloj përjashtimi social. Dhe mbledhin njëri tjetrin. Edhe mbledhin njëri tjetrin, sepse këto humbin besimin edhe në një shoqëri patjetër dhe fillojnë përjashtohen. Janë
janë tre elemente të rëndësishme që duhet ti marrim në konsideratë. E para është fakti që ne nuk mund të, që tha Olsi, ne nuk mund t'i ndalojmë, le themi, të komentuarit për veten tonë. Ne jetojmë në një komunitet që do thotë dikush i cili është më i prirur të thotë gjëra për këdo, do të gjejë një formë për ta thënë këtë gjë. Elementi i dytë ka të bëjë me perceptimin, që do thotë ne jetojmë në një realitet social ku perceptimin nuk mund ta ndryshojmë. Që do thotë ajo që tha zonja Laila, nëse ka dalë një thashë them apo një gënjeshtër për ne, ndonjëherë është luftë kot që ti të shkosh ta përndjekësh atë, sepse ata që do të zgjedhin ta besojnë këtë gjë, çfarë do lloj gjëje që ti të bësh në media, në politikë apo kudo, ata do të zgjedhin ta besojnë. Dhe madje do përmbushin vuajërizmin e tyre, duke thënë, "A, e kam ditur unë që ai personi e pas ka pasur këtë gjë." Ndërkohë që ti nuk e lufton dot sepse ai është i bindur për këtë gjë. Dhe elementi i tretë shumë i rëndësishëm është neve duhet të fillojmë të mendojmë edhe për elementin moral, që do të thotë, duket pak kështu si filozofike, po dikush që e ka huq ta bëj këtë gjë, do të gjej gjithmonë një send për të krijuar dhe për të tjerë materiale, të cilat i bëjnë keq apo dikujt apo i bën mirë atij. Dikush mund ta bëj thashë themin për të forcuar pozitën që ai ka në një në një ambient saktuar, që mund të jetë familja, mund të jetë puna, mund të jetë komuniteti, bëhen me skemës. Mund të jetë funksion të skemës, bëhen me një funksion plus që mos harrojmë të një gjë në komunikim. Unë e shoh 9, po ti mund ta shohësh 6, që do të thotë, unë e them diçka pa të keq, ndërkohë ti e kontekstualizon në një formë që thua, okay, ku dolën këto ngjyra në qiell të hapur, se unë nuk i dija. Pra, është dhe ky interpretimi që vjen her pas here që na e bën të kuptojmë që komunikimi është kaq multidimensional, hyn kaq shumë elemente aty saqë e kemi të pamundur të kontrollojmë të gjithë shumësime sinjaleve komunikative që dalin prej nesh, qoftë trupore, pra nëpërmjet syve, gestikulacionit, apo fjalëve që ne themi. Kështu që jemi shpeshherë viktimë të atyre që ja kemi thënë apo ja kemi ndarë diçka. Kjo thashë themi në funksion të skemës është shumë interesant. Absolutisht. Tani më kujtoa edhe Ali Pashte Pelena, më kujtoa ka qenë një perandoresh e vetmja emperor grua e Kinës e cila mbyti fëmijën e vet dhe i vun fajin mbretreshës dhe vran atë dhe kjo u bë pastaj. Pra janë njerëz, këto janë makabritete, por thelbi është janë në funksion apo Ali Pashte Pelena që i bëri rrengun atij që mos thymë një sëri, po janë në funksion të qëllimit final. Dhe ti fillon dhe mbjell një thashë them, 2, 3, 4, me idenë që kur të rriten këto ose kur të bën, ti do përfitosh një dhe tre. Strategi marketingu e mirë fillë. Thashë themi është një ylber plot me ngjyra. Pikërisht, nuk e... Pak që shohim si ylber me ngjyra, okej, do thotë që s'na bën shumë përshtypje, i kalem kështu, mirë, le, apo jo. Besoj se kemi një panel i cili ka, le themi, ka formësuar veten aq mirë dhe ditë, le themi, të shfaq një lloj sigurie për kundrejt gjithçkaje që ne themi në fusim ke ky xhepi. Ndoshta the e vuajmë edhe ne nga pak. Është e vërtetë, po do të diskutojmë sërish në pjesën tjetër të programit, duke qenë se do shkojmë një hapësirë të shkurtër publicitare. Kthehemi për pak. Kishëm disa këmbë të vogla të bukura këtu, këmbët e diellzës që na iku kështu me vrap. Vajza e Renës është sot së bashku me ne. Dhe po na shikon, po na studion mirë. Jam shumë kurioze të di se çfarë. Po studion mamin nga prapa skena, po kujdes tu. Asa e shkatët që është. Ne po flasim ndërkaq për thashë theme. Tani po thoshim se studimet kishin treguar që me zdeu qen kërka djepi i thashë theme. Tani unë duhet t'ju bëj një pyetje të drejtë për drejt. Po në Shqipëri, cili mendoni se është qyteti që bën më shumë thashë theme çenkuela? Cila është këmba këtu të stepi? Korçë si ka dalë nami. Korçë, nëse... Nëse kujtojmë Kadaren, te kronik në gur, apo generali ushtrisë të vdekur, gratë, le themi, sidomos te kronik në gur, janë element identitari tyre. Pra, ndarje thashtë themeve në sokak, elementet kulturore, informacione që ndajmë njëri tjetrin, kështu duket sikur aty gjirokastra, domethënë. Jo, nuk mund të them gjirokastra, por le themi letërsia na sjell si një model ku na servir pak a shumë panoramë. Na servir një panoramë se çfarë ndodh. Por si studiuese, si le themi si e pjesës e fushës së studimit të komunikimit, mund të them që ne në Shqipëri katedra universitare e komunikimit
ka një mangësi në të studiuarin e këtyre sjelljeve komunikative dhe mund të shërbejë ky moment si një thirrje për studiues të ndryshëm që të marrin më me seriozitet to tipare tona antropologjike. Ti marrin mos merrem me fashë theme, po të bëjmë tash po të bëjmë punën për të parë se po do të parë thirrjet, emocionet, mënyra se si ne i ndajmë ndjenjat, gjuha jonë e trupit, gestikulacionet që kemi janë një thesar jashtëzakonshëm ku mund të bëhen studime të cilat mund nxjerrin pa karakterin ton antropologjik, të cilat janë vërtet shumë nevojshme, të cilat nëse mund të ndihmojnë për të kuptuar më mirë sjelljet tona politike, sjelljet tona në media, sjelljet tona brenda organizatës, sepse një nga vendet ku bëhet më shumë tash e them është puna. Ne kalojmë pjesë të mirë të kohës aty, që do thotë duam apo s'duam ndajmë gjëra, jo gjithmonë me dashaqësi, por ndajmë gjëra edhe sikur thjesht si profesore, pra kemi nevojë të themi diçka. Kurse unë do thoja, nëse do t'i ndanim tash e theme gjithë në gjini, gratë dhe burrat, gjithmonë në tash e theme t'ju janë adresuar grave, por nga eksperienca personale, kur jam përballur me burra tash e theme gjinë, unë mendoj se janë të pamëshirshëm. Vërtet mendojnë që burra domethënë janë më të rëndë se si e trajtojnë në gojën e burrave. Janë shumë agresiv, janë shumë agresiv. Ja, se vetëm një përfaqësues kemi këtu në studio. Olsi, shikoj, disa mendojnë që jo, unë personalisht nuk i ndaj burra dhe gra, pra në optikën time, po burrat janë pak më pak profesionistë dhe kur e bëjnë keq, thashë the. Pa vendie. A do të thonë e bëjnë se gratë dhe profesionistë. E kanë të, jo se janë profesionistë, po e kanë që në familje, që në vogëli, flasin me njëra tjetrën, shoqet njëra. E the ti, unë nuk thash gjë. Po më tepër. Flasin me shoqet që në rritje, që në adoleshencë, shohin djalin, mblidhen bashkë, etj. Kurse djemt kanë përshtypjen janë pak më të tërhequr si natyra, rriten pak më vonë, piqen pak më vonë, si që themi ne, dhe bin pak më vonë nga pema. Po, është e vërtet që në territorin e Shqipërisë, unë në Korçë kam hasur, le temi, një densitet, thashe temi. Në Gjirokastër e kam hasur, po prapë këtë gjënë, dhe kam përshtypjen që këto vëndet që në Shkodër nuk e di, me thënë të drejtën, po i referohesh a vëndeve që kanë histori, edhe në Berat nuk e di, po kam përshtypjen që vëndet që kanë histori, si që Shkodra, Berati, e kanë të ndërtuar thashe themin dhe të kaluar brez pas brezi. Dhe kjo i përket një studimi. Qytetet e vogla, apo njërës të njohë njërë tjetëri, me ndovë se komunitetet nuk kanë ndruar edhe. Ne në qytet, më falë, në qytet, në palate, apo ku janë shpit, kanë ndruar, njerëzit ka marrë njëri me qera, ka hikur, dhe nuk është stabilizuar, thashe themi, në breza. Kurse në për këto vëndet, që kanë, për shumë, imagino, kemi, thashe theme, të kthehen në legjenda, për shumë, në Berat, kemi legjenda 2500 vjeçare, që në fillim ka qenë thashe theme, sot janë legjenda. Kështu që mendoj që edhe në këtë kontekst më themi që thashë themi mund të kthehet në legjendë mbas shumë vitesh, nuk është. Ka të bëj në komunikim ne themi ka të bëj me konceptin e menaxhimit të privatësisë, pra si ne duam ta ndajmë informacionin. Dhe unë këtu do bëjmë pak po spekuloj pak pa kaluar në tituj kështu bombastik, po nëse do ta shohim bishkumbin dhe nënshkumbin, ka një ndarje të themi të mënyrës se si neve e konsiderojmë privatësinë. Që do të sa më në veri të shkojmë, fjala aq, domethënë rezervueshmëria shihet si virtyt për shkak edhe të natyrës familjes, kulturës e kështu me radhë. Këtë e them edhe duke qenë edhe nuse e veriu, le të themi ku edhe për shkak të shpive që janë. Po, edhe të shpive edhe të larë. Pra, është vetë kontekst teksti antropologji, komunikativ që kryon një lojë rezervueshmërie dhe të bënd ty ta peshosh, jo më ta mendosh më shumë fjallën, po le themi të kesh më pak hapësira ku të ndash. Edhe ndërkohë në ju... Për të ndimuar këtë që po thua ti, në veri është vrarë për hirtë fjallës. Dhe është unë nuk do bëjë saka që ekstrem. Jo, po, ajo është në lëkur, është ekstrem, sigurisht, po, ajo ka ndodhur. E vlerësojnë, ndërko, nën shkumbin, pa u bërë këshu me stereotipizime, pa bërë të shëtheme, për shkak të rrugëve tregtare që kanë kaluar, zhvillimeve që kanë pasur me vendet kufitare, kanë bërë që, le themi, të jenë më shumë
të hapur, pak më shumë të hapur në ndarjen e dinamikave kulturore të jetës së tyre, edhe kjo ka bërë që të ekzistoj ky dallim. Dhe ndihet, pra po të punosh me një person nga veriu i Shqipërisë, shenjë një sjellje tjetër komunikative dhe tjetër nga Shqipëria Jugu. Unë për shkak që jam mbi shkumbin, domethënë jam në Elbasan, e kuptoj shumë mirë. E kuptoj shumë mirë këtë ngjasje dhe përpiqem të shoh këtë ekuilibër. Po është një pas për pak dhe shtash Elbasani është qyteti më tash edhe me gjithë anë. Jo, ne dim ta mbajmë mirë me të gjithë, por nuk e thash. Janë diplomatë. Ne jemi diplomatë. Po të njëjtën gjë tani. Kështu, besoj se duhet të marrim në konsiderat gjitha këto elemente. Dhe këto vlen edhe në planin sociologjik makro, po edhe në planin individual. Pra mund të themi që edhe më herët se duket sikur thashë themet janë shtuar vitet e fundit se kemi më shumë kohë për të marrë me tjerët, kanë ekzistuar dhe më parë zonja Laila si mendon? Jo, kanë ekzistuar. Gjithmonë kanë ekzistuar, por themi për ka qenë dëshira e zonjave mbase për të bërë me njëra tjetrën edhe për të komentuar gratë e lagjes njëra tjetrën. Patjetër, qyqallazoret e lagjes njiheshin atko, ishte një term që ishte shumë komun edhe diheshin dhe personazhet që e bënin këtë gjë, por ne që kemi jetu një pjesë të jetës në monizëm, në një sistem krejt tjetër dhe një mundësi krejt tjetër, në atë kohë kishte një lloj trysnie për t'induktuar mënyrën e sjelljes në raport me tjerët, se si të shohin të tjerët ty, që ti ishe brenda kornizës, një korniz format, që edhe të tjerët ndikonin në mënyrën tënde të sjelljes, të jetesës e kështu me radhë, ndërkohë që ndryshimi i sistemit hapi një epokë krejt tjetër, çlirimi, liria, demokracia, aq sa ne kemi mujtur të bëjmë demokracinë këtë vend, po sigurisht ka një ndryshim shumë të madh. Komuniteti ndërton një besim më të lartë vetë. Patjetër, filloi të fuqizohet më shumë individi, sepse nëse ti arrin të kultivosh besimin te vetja, është raporti me veten, është e vërteta është në raport me veten. Më themi që edhe kanë pasur një ndikim shumë të madh, thashë themin tek njerëzit, ë? Dhe si ne kemi, siç po thua edhe vet, kemi pasur shumë të rëndësishme që patjetër, nuk e dinë se gjuhë të botës se gjem shprehen më mirë syri. Se sa fanë. Po. Po dhe fjala, thash e them, dhe më e thash e them pasta. Më ndjerë syrin, më lërë pa një sy, se sa të më dali nami për më gjithë. Po, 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 na, meri madhë nami. Një pytje të fundit, po në base në pjesën e fundit programit, a mendoni që ka një grup njërëzë që janë më të, le themi, të rizikuar, a që binë më pre, thashe themeve. Ato s'bjen pre, shkën e gjenë vetë, thashe themeve. I gjenë vetë. Nuk është se bjen pre, nuk është se vjen i gjenë thashe themeve dhe këto mos, po bëjmë thashe themeve ne. Ato shkën vetë e gjenë. Në lagje të vogle, janë njërës që janë më të ngriturit në lethemi në lagje, janë njërës që kanë lethemi një farë besimi, ata që janë në gjendje ekonomike më të lartë se tjërët, që duan, që le themi tjerë ti përgujojnë, ose duan që të bëjnë thashë theme për ta. Nuk është e prerë me thi. Nuk është e prerë me thi. Nuk është e dërë me thi. Jo, nuk është e ndaja si pas shtresave sociale, apo ekonomike, thashë theme ka përdo. Ose një bajë që është shumë e bukur. Madje, madje, sa më i arrirë të jesh, aq më pak merresh me thashë theme. Sa më i plotësuar të jesh, aq më pak ti tenton të shkosh ke thashë theme. Do thosha që ndryshon lloji i thashë themit, se ne kemi njerës cilët janë drejtues të fuqishëm ose gazetar në media, në politikë, të cilët bëjnë thashë theme, por i bëjnë të një niveli. Jo këthe në strategji, është disa vjeqare. Lasim për strategjit të thashë themeve në pjesën e fundit të programin publicitet. Në pjesën e fundit, doja të pyesja, a tregon thashë themi ndo njëherë edhe ligësi, pra nëse dikush thot diçka edhe që të të godas, base, aty ku të dhëmë më shumë. Pa tjetër, ka njerës që e kanë strategji këtë gjë. Ato që thamë në lazoret e lagjeve, që rishin në përrugitha dhe mërshë në përgoj gjithë dynjan, sot i ke lazoret digitale. Se po sot jene në epokën digitale. Dhe në Facebook ka një vulg, ka një toksicitet, aqë të lartë, kryesisht në bithashe theme, për të bërë sulme personale, për arsyet saktuar. Kjo më ka pëlqyer shumë, lladzore digitale. Lladzore digitale edhe nivellet larta të politikës. Lladzore digitale që është për të ardhur keq. Në praktikë ka qenë themi me në lagje tani është kthyer në rrjetet sociale. E bëjnë shpifjen lajm
dhe nxjerrin nëpër rrjete dhe merr dynjan ajo gjëja. Ka instrument të tyrin. Është vërtet për të ardhur keq, është shumë fatkeqësi e këtij realiteti që jetojmë, por ndodh dhe në nivele të larta të politikës. A ka në politikë edhe thashë theme të tipit unda, nuk unda, u pa me këtën kafe, veshë këtë, bleu këtë gjën e shtrejnë, ka që këtë çantën, ka që fustanin. Po, edhe në angazhimin politik, po edhe në angazhimin publike, ti e target, ti e tabel, që ti e në janë, skanohesh në çdo aspekt, edhe ti e tesës tënde jashtë, po themi, kuintave të politikës, por edhe sigurisht kanë doza shumë të larta xhelozie, ka një konkurrencë shumë të fortë, ka garat pa barabarta, ka, do më thënë, terrene shumë toksike. Dhe populli ka nevoj të angazhohet, që këmë thashe të? Ushe, është angazhua më shumë të angazhua. Do më thënë, ka nevoj njërëzit që të kënë këto tabelet tonë. Me këto merimi ne, do merimi tani me këto. Qa ndodhi me këto, ndodhi këto. A, këto, për të lese e diun, që e zbardh është koha, dhe ajo ty t'jep avantaj, kur e drejta është me ty. Sepse jo, po t'a shikosh në esurin e viteve, ka efekt. Ka efekt. Në i moment caktuar mund të ndikoj negativisht, shpifja, që është thashe them, duke të sulmuar, por vetë koha zbardh dhe sheshon gjithë shka. Është gjithmonë avantajin e të drejtës. Pra zënë e lëra, ti thua t'ja lem kohës, dhe kur le themin dzemi... Do shdo ajo funksionon. Do të pës pak që në kuelën, se edhe... Isha ju në mendimit. Po mendoje për qëfar këtë dëgjuar. Do të pës, ka besoj, ke pasë rrasë kur dikush, qoftë koleg, apo edhe ndo një joj e fushës të medjas, ka thënë dhe qka me siguri për dikë që ti e di shumë mirë që nuk ka qënë e vërtet. Po, absolutisht. A e ke mbrojtur dikë tjetër, dhe më thëmë të vjen ajo ndjesia që të thuash, jo më vlasë, nuk është ashtu ajo që thua ti. E ka mbrojtur, për shkak të punës e mua më duhet që të intervistoj personazhe të ndryshëm, të politikës, artit. Shohë që në momentin që unë kam intervistuar një personazh, koleg të mit, ose personazhe tjerë, kam një tendencë për të vjedhë vrerë. Për personajët veçanërisht të cilët ka një arritje të caktuar në karjerë, në jetën e tyre. Letemi atë janë më të shënjëstruarit. Më të shënjëstruarit. Të gjelëzirë. Të vjerë vrerë dhe rralëherë gjoj njerës që bëjnë thasheteme pozitive për të ngritur një figur tjetër. Gjithmoni bëjnë thasheteme në aspektin negativ për të ullu reputacionin e tjetrit dhe në përmjet ulljes të ti të ngrenë sa më shumë figurën e vetë duke e krahasuar shpesher edhe me viktimën do të thosha për cilën bëjnë thashe theme, por po më ka ndodhur absolutisht që e kam ditur me fakte që e vërteta është krejt ndryshe edhe kam për është shumë e vështirë të bindësh njerëzit masën e madhe për të vërtetën... Sepse ato duan të besojnë që... Kam një bindë... E zbardh koha... A i nuk të digjon më ty. A i e thotë të digjon... Dhe në vëndin e punë... Në ambjente pune, thashe themet, më të shpeshta janë për arritjet profesionalet, kolegve me cilët ne punojnë gjdo dit, gjithmonë do të ajgjejmë një justifikim, pse arritja ty, pse asë njerë nuk vlerësojmë realisht punën dhe përpjekjet e tjetrit, se kjo ndoshta në funditës do të na bëjë që të ndjemi më mirë. Edhe unë bëjë thashe theme, por gjithmonë mundohem që... ti kem të moderuar. Ma personalisht më vjen shumë mirë dhe ndoshta kur lavdrohen njerëz dhe ndihem shumë keq kur gjykohen apo stigmatizohen apo shahen apo nërvlerësohen njerëz. Dhe më larsin më të freskët e kam mbrëm në darkë, ishim një darkë mes mish dhe dikush thotë njëri nga që ishim tavullini, thot miku tjetër që filani është bërë drejtori ekonomik në filan vënd. Dhe kjo tha, ua, sa mirë, sa ishë super djallë. Dhe kjo gjëja më mbushim e një loj pozitiviteti. Dhe merdi shumë mirë, se në moment i zakonisht pret që të thonë që... Se kë ka pas një kërë. Si, po, ku, qaj, po, e shodi unë. Dhe merdi shumë mirë, në fakt. Po, mendoj që është ajo që thedhëm prejke dhe në filim,
që varet sa i arritur është njeriu, nëse është i arritur dhe i kënaqur me veten e vet, i realizuar nuk i intereson tjetrin. Nëse është e kundërta, po gjithmonë do gjesh me lup, do gjesh diçka të tjetër, do shikosh anën jo të mirë apo do kesh mundësi po, për thonë që arriti në një mënyrë jo të drejtë apo qërësi ka mënyra, po do ke diçka gjithmonë për të komentuar negativisht. Që besoj edhe grupi i miqve që ke qenë jeni të gjithë besoj të realizuar. Po, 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 jo, është e vërtet. Po, realizuar me element i vërtet nga gjithë drejt fundit të dhëna që ne ndam. Duhet të kuptojmë që ne tash kemi element antropologjik, që do të thotë shpesh herë ajo është përdorur si strategji e komunikimit politik. Që do janë të thashë teme të dala me një synim të caktuar, të cilat sot e kësaj dite mund të bëhem pjesë e mënyrës se si ne operojmë dhe veprojmë në këtë shoqëri. Ndaj duhet të jemi të kujdesshëm, mos ta marrim thashë teme thjesht si një gjë që kalohet koha, por në nivele pak më të mëdha se ç'a shohim ne, pra sa mund të shohim ne. Kjo vetje jona mund të shfrytëzohet për të bërë keq në nivel shoqëror në përgjithësi, duke na bërë ne të marrim vendime të gabuara. Dhe besoj se nga kjo që un po them nuk kuptohen shumë thashë teme të cilat na kanë bërë ne të marrim vendime të gabuara në këtë shoqëri. Faleminderit, faleminderit shumë. Po nuk po flasim hapur. Po lëm të nuk kuptohen. Por e damari thashë teme do Rafi nuk diskuton. Më shumë punë me veten, më shumë besim nga vetja që të dish dhe të reagosh. Më shumë punë, më shumë arritje, më shumë realizim, sepse të tjerat kalojnë. Dhe thash faktori kohësh i rëndësishëm se zbardh çdo gjë. Shpifja vërtetohet. Faleminderit, faleminderit që ndam këtë bisedë të këndshme me njëri tjetrin. Bash do takohemi sërish nesër. Po Gida? Ditën e mbarë.